Ti që shi a je mirë, mashallah, të, syni keq më s'po. Urime 8 marsi. Unë tu i shku si vesh për mas. Që shi urime 8 marsi mi ke. Urime dita e mësusve. Urime, urime, urime dita e mësusit, urime 8 marsi, mirë, faleminderit. Kështu se edhe që atje të rrethi jam do plot, apo del mi fol? Rani, apo si si isha do të tash. Na falni Allahile se pak u vonova, se jam kon te një sallon te Agonita Sogojeva. Agonita he! Agonita he! Ah, a mi ka bë flokët e bardha. Apo, a? Pa, se i tash, tash, po du, thash mu duke e bukur, si miria, ta dush tha mi rrit flokët, ta veç qështu të shkurta, tha t'i bëjt bardha. Allah ile se vetë edhe për mue, me bo mos me ngjyros, jo, a i ngjyros me të zeza në i parë, se me bo mos me ngjyros, edhe unë i bëjt bardha, veç më bohen vetë. Jo, jo, ti ngjyros veç, qëre, Agonita shumë mirë po punojke, plus çka më tha, tha që vjen të na në dënë. Që, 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 që. A sa i ndreq ju dhe unë e hongra një farë që flije që i kish pru ty dhe më në tonë. Është nga kënaq të lumshin durt e Agonit. Ha. E, po qështu, krejt kushtet ti ka plotësu, mu feju e mu martu. Mu martu, po s'po dërë. Se bërë po këqyrim ja gjithë na i Unë i kom thonë diçka Agonitës. Qika e mirë, po e bukur, po me tëna të mirat, i kom thonë, qika e mirë hapi sytë shumë, se ma mirë është hiq, se flliq. Ah! Ka din qika. Dhe e por zotin edhe mu bo dhe kjo sikur këto nusët e sodit. Kjo s'bohet, po që, mos të bohet. Hej, hajt qëllojani në mushit me ditë kush më ka thirrë. Dikush që s'më ka thirrë, më ti s'më kujtohet kur më ka thirrë, se edhe kur thirrke jam shësha telefonin. Ajo. Kush ajo? Lutka jote. Cila? Apo kërë që mund kërë? Veça, po këta qëllojnë se këtën me qka s'ju kallzoj. Qysh më Naimit edhe Miris, gjithçka ju kallzoj. Po. Veta e thirri, apet janë tërta, jam shila telefonin. Si gjithë. Si gjithë, normal. Kur vish kur thirri vllavi, jo, hajde jani, jo këni, u qova, shkova. Keq. Jo, po ty be qëre, këtë kunata qështu janë. Paj. Se me marrë nuse verës, thojnë hajtë se të vladit nusja. Me marrë dimrit nuse, thojnë hajtë se të nxin nusja. S'po dina po merr klima, po merr nuse. Miri ka që që sa nga që ma mirë me marrë klimë se nuse. Jo, po, jo, po qashtu është. Jo, në shkova aty, pesho djallin. Mo qysh e kam pikë dart. Pasho djali hollë se qysh je, a je konë shkollë, e qa ki mësu e sene. Tha i hollë, tha sot kena mësu, tha gjë e gjëza. Po? Thash, a, thash, hajt kallzoma na një që e ki mësu. Tha, po tha mësusja, a e dini qka, diçka që e merr, tha një herë në mujt, ta e zgot veç 2-3 dit. Kur në në edhe pi kërnirit lutka, shëret e hanëme. Qka i the? Qka qka? Qysh qysh? Qka i the? Ky tha, po mam, tha nuk i thash kurgjë se nuk dita. Qysh? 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 Nja 500 herë qysh, qysh? Kur u kthy, tha, qysh s'e dite, është rroga! Po dhe po, qysh? Po qka qysh? Po e din, kur të pyt një gru diçka, edhe të thot qysh, Po? nuk o që s'ka një. Po? Po po ta jep mundësin me ndru pytjen ose përgjigjen. A një kush, a jo. O, ku, ku mjeri, unë për ta, mjeri, unë për ta. A një po ma bën djali me sy, saj, ka qef me se zot nonën e vetë. Po. Ma bën kësha, unë, aha, me sy. Kur tha, i mam, tha, ti e din anglishtën, apo? Ajo, po thot, po krejt. Kjo apet mu me sy. Mam, tha, Çka do me thonë, tha, 7 days? Kura, hajt që dhe, çka tha? E, që i tha, ja s'pe di. Tha kifle. Tharmi, tharmi. Ja, për e me ko ka tharmi. Po de? Ja, pa a din qysh? E, A din çka kanë përbasht perdet edhe gruja? Çka? Se as perdja, as gruja nuk të lojnë me pa dritë me sy. Edhe sirena në kera, di për qa ekziston? Më na paralajmëru rrezikun. Po, që, për që ata është sirena Po që ata e ki po kur martojnë, kejt i mshojnë sirena se rrezik. Paralajmërojnë rrezikun. Ani, ej, ej, mere me merë që kam tha. Veç paramenoni bre një herë. E bre? Fati tha deshi, na dyja të bëhemi konata. E dashuria na bëri motra. Aja! Shirete! Shirete! Shirete hanëme! O, a një motra! O, ku... Allah i në qa bënë në vllavi edhe djali! Urë të të kishtë! O, ku, ku motra! O, zët! Ajo kunota jeme, a din ajo gramatički. Ajo, Po, ajo, kështu do? Ë? Po, thet, ngam. Ja. Kur e shoh tim shoq, duke la entë, duke katu, duke kuros teshat, i çohna veshna dhe dal me pi kafe me shoqe, se mushën sytë me lot, nuk muj me përballu ato skena. Ku, ku, sa pjo dhëmka? Fort pjo dhëmka që po dal me pi kafe me shoqe. A, zat, hajr inshallah. Hajr inshallah. Unë e pava kunotin tem edhe kunotin tënë në park. Po. Qëtë kunotin Po, që i që bën pi bëj punë të ka shpisë. Po, dhe. Sta vetë. E ai kunoti jam, ai shumë i vjetër. Po. E ish nala bëj ke Allah hile, the ke apo më kallzon, the ke çka të të marrë Po. Se s'den ai, S'den, den. ai i vjetë. Tash kë, ta qysh me të kallzu, bre baci, qysh, njejta është ta sikur nata e shtrigave, ta veç festohet ditën. Po, ku, ku, një kësaj kunotës teme, Ta. ja kom të pare bërq. Po, Nuk më la kunotin m'ja kthy. e s'lan sa i lirë, Mirë, ja. se, Pa qysh m'ja bo, moj mi thonë, Po, e që shkoj. Qa pju thëmë? Pej sëdit, kom vendos me, me shlyt kalumën. ha, Krejt, lak. Nëse i kom bërq, naj kujt, naj sen, a naj lek, a naj qka do, po më vjen shumë keq që nuk po më kujtohet. e kule, e shtë sa gjike. Je po shtë sa gjike, si ai shqiptari, uhuhuhu. A, A pe din ai shqiptari që gjithë fitonin shtu, sa me Gjermanin dhe Amerikanin. Ju ka i dhnu Gjermanit, pse moj? si shdo në Hungari me e prit. e ta shka bu bishtë, sa shka mi bu bishtë me Amerikanin. A diçka për lajmërohemi, na po t'ja bëjna fëret kuartet. E po t'lujna po t'knaqëm. Jo që që keni s'mu bështë sa gjike, po bën. Po. Veç duhet mi thonë një sen atina. E, I dashuri shqiptar, më nësh me lujt me letra, më nësh me lujt sha, po mos luj me femën, se e ha. Ah! Thonë hyra. Shu po shkojmë se. Hajde. Natën e mirë kajtve. Natën.